Do të lidhim tani drejt për drejt ndërruar shikues për të ndjekur aktivitetin siguri vlerësim mbështetje për rezultatet e operacionit kombëtar Tempulli, sezoni turistik verorsi dhe paketa ligjore për rritjen e sigurisë që prezantohet nga vetë ministri i Brendshëm zoti Balla. Sa i ka drejt, por është punojnës i policisë që ka gabim. Qytetari ka gjithë të drejtën dhe mekanizmat ta apeloj vendimin e ti në rrugë administrative. Por, çdo veprim kundërshtimi me forcë nuk duhet dhe nuk do të tolerohet më. Kush nuk është dakord me urdhrin apo vendimin e punonjësit policisë, të marrë avokatin. Por ne duhet vendosim tani më një standard të ri në autoritetin e punonjësit të policisë së shtetit. As ligji, as publiku, as unë që t'jem i qartë, nuk mund pranoj më të shohim pamje ku shtyhet, fyhet, kërcënohet, kanoset, dhunohet dhe më keq akoma rrezikohet jeta e punojësve të policisë shtetit. Ka ardhur koha t'japim shembuj konkret të zbatimit sipas gërmës, sipas frymës të kodit penal, duke vendosur një standard të ri ndaj kujdo që guxon të ngrej dorë kundër policit, kundër shtetit. Kjo duhet ndodhi në çdo rast, me një herë dhe pa asnjë hezitim. Dhe duhet ju garantoj, ju dje me vajza, burra e gra, të policisë shtetit, se do bëj gjithçka që një politikë e re, një praktikë e re penale të zërë vend në këtë drejtim, duke kërkuar edhe mbështetjen e sistemit drejtësisë. Kuadri ligjor është aty, është në kodin penal. Do të përforcohet në kodin e ri penal, si dhe në ligjin e ri për policinë e shtetit. Në gjitha takimet që kam patur, derim tani, në të gjitha, në të 12 drejtoritë vendore të policisë shtetit, kam bërë sa mundem t'ju garantoj se meraku që më shoqëron çdo ditë lidhet vetëm me dinjitetin e punonjësit të policisë shtetit. Rritja e standardit jetesës dhe përmirësimi të kushteve të shërbimit të çdo punonjësi policie, që nga kushtet financiare dhe kushtet e strehimit, kur ata shërbejnë jashtë vendbanimit apo krijojnë familje të reja. Prandaj, e bëm fakt dhe kemi tashmë gati 100 banesat e para që do të shpërndahen dhe unë shpresoj që bashkë me drejtorin e përgjithshëm këtë ta mbyllim brenda vitit 2023, bashkë me të paktën 300 banesat e tjera gjatë vitit 2024 dhe një vit më pas edhe 500 banesa të tjera që do të plotësoni nevojën e 900 familjeve të policisë shtetit. Buxheti i ri i vitit 2024 do të na japi mundësinë të bëjmë një rritje të konsiderueshme të pagave në policinë e shtetit dhe po ashtu në fund të këtij viti apo gjatë vitit të ardhshëm, të japim një zgjidhje përfundimtare pagesës së munguar të ushqimit për çdo punonjës policie, edhe pse ligji u ka dhënë prej shumë vitesh. Uniforma, pamja, sjellja, puna e policisë shtetit janë pasqyra e shtetit. Prandaj, na duhet kujdes maksimal për ta respektuar uniformën, pamjen, sjelljen, punën tuaj, duke mos harruar për asnjë moment gjithçka ju kam thënë prej ditës parë, respektimin e kodit etikës dhe të ligjit. Lajmi më i bukur i këtij viti e që lidhet me sezonin turistik nuk ishte vetëm shifra apo nuk është vetëm shifra prej 10 milion plus që presim të kemi deri më 31 dhjetor të këtij viti. Por lajmi më i bukur ishte certifikimi i Shqipërisë
si një destinacion europian me bukurinë natyrore, me mikpritje të pa konkurrueshme, por edhe me siguri mbretëronse. Sot mund ta themi me kokën lart, edhe me krenari, se Shqipërisë ju pastrua përfundimisht një herë mirë, imazhi i nxirr nga një shkuar e rënd shumë vjeçare. Siguria e turistëve në këtë sezon turistik historik ishte një test shumë i rëndësishëm, i cili e certifikoi vendin ton si një destinacion i sigurt turistik. Praktika e vendeve të tjera që kanë kaluar këtë proces ka qenë rritja e njësive policore që meren me turizmin, për ndihmuar dhe mbrojtur turistët, sepse policia është padyshim një pjesë e rëndësishme e imazhit të destinacionit turistik të një vendi. Gjatë sezonit turistik, kanë shërbyer në shërbim në zona turistike, në plazhe, por edhe në destinacionet turizmit valor, mbi 1600 punonjës policie, pothuajse 1600 e gjithë forcës sonë të disponueshme. Dhe duhet ta kemi gjithë që jemi këtu dhe ata që na dëgjojnë parasysh një fakt i cili bazohet një mbështetje edhe më të madhe, edhe më të merituar që duhet të japin të gjithë, duke filluar nga qeveria, policisë shtetit. Jo vetëm sa i përket trajtimit financiar. I gjithë ky fluks gjatë vitit 2023, me të paktën 30% më shumë se sa një vit më parë, u përballua me sukses nga njëta forcë policie. Ndoshta pak më pak se sa në 2022. Po t'i referohemi gjithë atyre që kanë dalë në pension apo janë larguar nga policia e shtetit. E pra mirënjohje e merituar për gjithë efektivet e policisë shtetit, të cilët i mundësuan Shqipërisë një sezon turistik me zero ngjarje kriminale ndaj jetës së turistëve huaj, të cilët zgjodhën Shqipërinë për të pushuar. E në emër të turistëve huaj, tani t'ju themun thank you Reneas, forcës ndërhyrjes shpejt, Delta, policisë alpine, njësisë policore detare, policisë kufitare, patrullave të përgjithshme, shqiponjave, forcave personale, policia rrugore, policisë kriminale dhe kujdo tjetër, edhe të gjithë stafit, edhe madje edhe pjesës civile që bën pjesë në organizatën tonë. Shumë faleminderit. Vera e zgjatur e këtij viti na vendosi përballë një numri të frikshëm zjarrsh. Kam ndjekur çdo ditë dhe çdo natë dhe tani do të vazhdoj përsëri të ndjek bashkë me drejtorët e qarqeve procedimet penale në ngarkim të plot 101 shtetas të arrestuar, proceduar penalisht për këtë fenomen barbar. Ndërkohë, me të ardhur shtatori, të gjithë u fokusuam tek paketa e sigurisë në shkolla, e cila çdo ditë po garanton sigurinë e nxënësve, jo vetëm brenda shkollës, por brenda perimetrit sigurisë. Operacioni kombëtar Tempulli, më i madh i zhvilluar ndonjëherë në drejtimin direkt të drejtorit përgjithshëm, policisë shteti, ka pasur dhe ka një rezultat mbreslënës dhe të mirë pritur nga familjet shqiptare. Një falënderim dhe një mirëjoje të merituar për të gjitha strukturat e policisë të angazhuara në këtë operacion. Një vlerësim edhe prokurorëve, edhe gjyqtarëve për urdhrat dhe vendimet e tyre, pa të cilët nuk do të ishim mundur të kishim këto rezultate dhe nuk do të kishim pas hekurave një numër kaq të madh shpërndarësh lëndësh narkotike. Do ta forcojmë me ligj paketën sigurisë shkolla, duke bërë të mundur ashpërsimin e dënimeve të parashikuara në kodin penal për të gjitha veprat penale që kryen në mjediset e një institucioni arsimor apo në perimetrin e sigurisë tij. Kryer një vepër penale në mjediset e këtyre institucioneve arsimore ose në perimetrin e tij parashikohet dhe do të parashikohet si një rrethan rënduese në dëm të një mituri, të njëjtë mituri
në çdo rast si rrethan cilësuese e figurës së veprës penale. Krahas drograve tradicionale, po shtohet përdorimi nga të rinjtë i drogave sintetike, që paraqesin një rrezikshmëri të lartë për jetën e tyre. Unë jam plotësisht dakord me alarmin global të bërë të vendosur tashmë nga sekretari i shtetit Blinken, i cili kërkon krijimin ose propozoi krijimin një koalicioni global kundër drogave sintetike, ku dhe Shqipëria natyrshëm duhet jetë pjesë e gjitha veprimeve që ne duhet bëjmë gjithë bashku kundër këtij rreziku që i kanoset të rinjve dhe jetës tyre. Sigurisht rezultatet nuk duhet na bëjnë të ndihemi të vetëkënaqur, por ato duhet të jenë vetëm një motiv për të thelluar më tej punën tonë. Procesi vetpastrimit policisë shtetit duhet dhe do të intensifikohet. Rritja e performancës policisë lidhet në mënyrë të pandashme me këtë proces vetpastrimi, i cili tashmë ka hyrë një fazë të re për të shrënjosur një herë për gjithmonë nga trupa e shëndosh e policisë shtetit elementet e dëmshëm të inkriminuar apo shkeles të etikës, të cilët njollosin punën e palodhur të mira uniformave blu që shërben me vendosmëri të palëkundur në interes dhe në shërbim të shtetit të drejtës dhe në mbrojtje të qytetarëve të këtij vendi. Hetimet në bashkëpunim me SPAK, Prokuritë e Juridiksionit Përgjithshëm, në bashkëpunim me SHISH dhe me agjensitë e tjera lizbatuese, përpunonjës të nivelit lartë në hierarkinë e policisë shtetit, të dyshuar për shpërdorim detyre korrupsion, vepra penale, pushim narkotikëve, veprime arbitrare, lidhje komunikime me krimin, si dhe çdo veprim tjetër të palishëm, vijojnë dhe rezultatet e këtij procesi do të jenë domethënëse. Këto operacione dhe këto rezultate janë vetëm fillimi i vendosmërisë tonë për të vijuar me vetë pastrimin e radhëve të policisë shtetit nga ata element të cilët e dëmtojnë atë. Ky proces sapo ka hyrë në fazë tre dhe do t'i japë Shqipërisë dhe shqiptarëve një polici më të fortë dhe një nivel akoma më të lartë sundimit ligjit. Zonja dhe zotrinj, lufta kundër krimit organizuar dhe përmirësimi i sigurisë publike mbeten prioritet kryesor për qeverinë e kryeministrit Edi Rama dhe goditjet e forta kundër grupeve kriminale do të intensifikohen çdo ditë. Hetime komplekse, bashkëpunim me SPAK, me Prokuritë e Juridiksionit Përgjithshëm dhe me agjensitë partnere do të shpontojnë grupet përfshira në ngjarje të rënda, si vrasje, apo trafik, apo pastrim parash. Policia shtetit po fiton një besim të madh, jo vetëm nga publiku, por edhe nga agjensitë e vendeve partnere. Vetëm me policinë italiane, ne kemi tashmë 14 grupet përbashkëta hetimore që kanë dhënë, po japin dhe do të japin rezultate të rëndësishme në luftën e përbashkët kundër krimit organizuar. Por mos harroni se kemi ende shumë persona në kërkim, ngjarje të rënda pa autor, vrasje të vjetra e vrasje të reja që nuk mund të harrohen nëse autorët nuk përballen me drejtësinë. E prandaj thirrja ime sot ndaj gjithëve ju të pranishëm, por edhe ndaj gjithë punojësve të policisë shtetit është për hir të fëmijëve tan, për hir të misionit të respektuar të uniformës që mbani, kërkoj angazhimin tuaj maksimal. E sotmja nuk ka krahasim të shkurën dhe ditë pas dite rikthimi besimit tek policia e shtetit duhet të avancojë në mënyrë të dukshme dhe të pa diskutueshme. E ardhmja nuk do të ketë krahasim me të sotmen dhe un kam nderin e madh, besimin tuaj tashmë, besimin e kryeministrit, të shumicës së kuvendit, shpresoj shumë edhe të shumicës së shqiptarëve për të vazhduar ndërtimin e besimit të duhur tek policia e shtetit edhe më shpejt, duke përmirësuar çdo gjë dhe në çdo drejtim. Vetëm përpara. Shumë faleminderit.
Ju faleminderit. Ftojmë drejtorin e përgjithshëm të policisë së shtetit, drejtues madhor Muhamet Rumbulla.